But I have seen it in Turkey and in Spain and in Italy, where it contributes to the national identity, and when museums are built after the materials are conserved. Here in Durres, there's a very nice museum, but it has very little amount of material from underwater. And the underwater shipwrecks are like a time capsule. Mund them që ekspedita që ju jeni sot për të parë prezantimin është një ekspedita rrallë për Shqipërinë. Është ka rreth 12 vjet që kryhet në territorin shqiptar. Të dhënat e ardhura nga zbulimet e kësaj ekspedite janë shumë interesante, të cilat mund të ndryshojnë dhe historinë antike të brigjeve shqiptare, sidomos në marrëdhëniet me historinë perandorisë romake, pra ato që disa prej autorëve antik kanë shkruar mbi lirinë mund të ndryshojnë si faktori gjetjeve të bëra nga kjo ekspeditë, por duhet thënë që kjo ekspeditë e bërë nëpërmjet Fondacionit RPM, Institutit Naval të Teksasit, që është lider në botë dhe palës shqiptare, e ka futur Shqipërinë në elitën e kërkimeve në Unijore. Ka 10 vjetë që në të gjithë botimet e huaja apo në të gjithë konferencat e huaja që flitet për trashëgiminë kulturore, përmendet gjithmonë dhe Shqipëria. Fakti dhe që unë jam zgjedhur në UNESCO për të drejtuar Komitetin Shkencor të UNESCO-s për trashëgiminë botërore në Unijore, i dedikohet dhe kësaj ekspedite. Pra, është shumë gjë pozitive, do të thosha unë, për Shqipërinë. Por, e gjithë kjo pjesë pozitive duhet përkthehet edhe në realitet në ruajtjen, në mbrojtjen e pasurisë. Si po procedohet aktualisht në këtë drejtim? Në ruajtjen dhe mbrojtjen e pasurisë në Unijore ka shumë vend për të përmirësuar, si në anën legjislative, pra pjesa legjislative, por edhe në pjesën praktike të ruajtjes së pasurisë, sepse dihet që për arsye nga më të ndryshme kjo pasuri kërcënohet, duke filluar që nga pjesa e peshkatarëve, të cilët rastësisht mund të dëmtojnë anijet antike, apo ata që marrin anijet, pjesë të anijve luftës parabotërore, luftës gjysmëbotërore që i presin për skrapë i hedhin poshtë, apo dhe institucionet shtetërore që se kanë fare idenë se çfarë janë dhe i prishin. Pra, duhet të kuptuar që kanë një vlerë shumë të madhe, jo vetëm për historinë, por edhe për pjesën e turizmit, pra për turizmit në New York, i cili ende tek ne është në fazën para fillestare. Ligji ka qenë gjithmonë, nuk është problemi se nuk ka pasur ligj. Ju e dini që Shqipëria ka ligj për shumë, edhe për zogjt më të vegjël, ka ligj. Problemi është se si zbaton ligjin në terren. Por duhet të them edhe një gjë tjetër që edhe vende të tjera më të zhvilluara se Shqipëria kanë problem ruajtjen e trashëgimisë në Unijore, sepse është një proces i cili kërkon ka një kosto, pra ka institucione të specializuara, do njerëz të specializuar. Shqipëria ende nuk ka Departamenti i Arkeologjisë në Unijore, ka probleme të tilla. Kërkohet një, si thua, një buxhet i veçantë për të ruajtur këto pasuri, por nëse to lidhen me turizmin, është e mundshme. Pra, për shembull, Kroacia ka bërë hapa shumë të mira në këtë drejtim, sepse ka parë që turizmi në Unijore thret një lloj turizmi të caktuar, pra ata që harxhojnë, që kanë para etj etj. Pra, nëse futet në pjesën turistike, mund të sjellë të ardhurat në Shqipëri. Në gjithë botën, këta thesar kërkues që quhen, sigurisht janë më përpara se shteti, sepse kërkojnë thesare. Mos harroni që për shembull si Amerika, si Anglia, dy shtete shumë të fuqishme, nuk janë pjesë e konventës së UNESCO-s në mbrojtjen e trashëgimisë në Unijore, sepse lobi i thesar kërkuesve është shumë i fuqishëm. Pra, do të parë dhe në çështje më të gjerë se Shqipëria, pra dhe këto fenomene janë kudo, nuk është se vetëm Shqipëria. Mendoj që së pari ka mbetur shumë, është nga pasuritë ende të paprekura, veçanërisht në fushën ku po punojmë me institutin, qoftë me institutin e arkeologjisë në Unijore, qoftë edhe me RPM Nautical. Kështu që është një program 10 vjeçar, me kosto të jashtëzakonshme që shteti jonë nuk i përballon dot dhe janë përballuar gjithë nga pala amerikane me teknologji të kohëve të fundit, cila bazohet në rilevimin e fundit detar nëpërmjet sonoreve dhe pastaj me identifikimin nëpërmjet robotit që shikoni prapa me ngjyrë të verdhë, cili zbret në thellësi të detit me një autonomi deri në 1 kilometër dhe shkon në vendet ku ka identifikuar këto
themi objektet, qoftë një anije madhe, po qoftë edhe një objekt fare i vogël, një mund të identifikohet edhe një filxhan kafje, duke sjellë në bord imazhet e objekteve. Natyrisht që zbulimet janë fantastike, janë një numër i madh anijesh antike të mbytura, ku druri natyrisht është përbër, por gjithë materialit tjetër, amforat janë në fund detit, janë qindra amfora, duke filluar nga shekulli 7 për erëson deri në shekullin e 4-5 të erëson, që presin të ngrihen, të trajtohen kimikisht dhe pastaj të ekspozohen në një muze që ne mendojmë që duhet është një imperativ i kohës tonë për t'u bërë. Kemi propozuar kështjellën e Alipaçës në Porto Palermo, që do ishte edhe një atraksion i jashtëzakonshëm turistik për turistët që s'din ku ta ngrysin mbrëmjen në këtë zonë. Ndërkohë po punojmë edhe për dokumentimin e materialeve, kemi një program tjetër me anijen Virazon, kjo është anija Hercules, punuam vitin e kaluar dhe do vazhdojmë këtë program edhe në vitet që vijnë, për dokumentacionin 3D të gjitha anijeve të identifikuara. Janë anije që vazhdojnë deri në luftën e dytë botërore. Kemi edhe një program tjetër që është programi i fashës bregdetare, ndërsa me anijen Hercules punojmë thellësit nga 60 metra deri në 100 metra, që janë pothuajse të paarritshme për zhytësit. Nga tjetër me Universitetin e Foxhias kemi kryer programin e quajtur Liburna, që fillon nga bregu, nga via ujore dhe deri në thellësit 30-40 metra, ku kemi edhe atje zbulimet më dha. Është një pasuri e jashtëzakonshme, ende e pa dëmtuar për fat mirë, dhe që kërkon në mënyrë urgjente disiplinimin e saj. Tani për tani nuk kemi laborator, Instituti i Arkeologjisë ka një grup të vogël që merret, jo vetëm në ujrat e kripër apo dhe në ujrat e ëmbla, kemi bërë ekspedita në liqenë e Orit dhe në liqenë e Prespës. Ajo që duhet bëjmë është të ndërtojmë institucionin, pra mos tjetë vetëm një person si që kemi sot, kemi një grup ku ftohen dhe vullnetarë, që janë gati për të punuar, dhe të ndërtohet muzeu bashkë me facilitetet për trajtimin e objekteve. Kjo është një gjë urgjente, një investim që nxjerr fitimin, thash një muze i ndërtuar në Porto Palermo, jemi sigurt për pak vjet do ta nxjerrë investimin e bërë atje.